dhe po do me thon Albinit, shiko, unë e kom fitu, sepse pe i kontrolloj kjo i sërbës tash, edhe zoti kështi, shti liberal, kundështoj listë sërbë, edhe kundështoj Vučićit, ka dol në tonën anej. E keni homogenizu popullatën sërbë në Kosovë, si asë një herë ma pa në histori. Kjo është merita e qeverisjes pa kry, pa men, pa ftyrë, domthon pa demokraci. Absolut jo. Vetëm pak më jep një fjali edhe Bashkiri Gashi do të them te kjo. Unë vetëm ta plotson ato pastaj. Vetëm një pyetje kam. Okej, okay. Zotri Bashkiri, ne jemi gjeneratë. Diferenca midis neve është 2 ose 3 vit. A e dini një fakt veç që më shumë shqiptarët e kanë votu për regjimin e Milošovićit se sot që dje që e kemi pas, ma pak sërbt e kanë votu për regjimin e Zotri Kurtit. A i dini atë faktin? Ama, okay. Vedem pak se këtu një krasin, po vojt i pashen. Ama leva mu. Po, okej, bati. Mas pari... Krasimi është teknik kushtje. Kjo e që nga thotë Zotri Matoshi është turpi maj malë që ndëgjohë asat. Cili? Te bësh regjimin e Milošovićit me ato të Kurtit, kjo është... Are, mos boj propaganda, a dim, kjo është të mërshme. A dhe qka? Ti një malo, të s'ke shku luft, mëve? Ti, kja? Të s'ke shku luft. Kush? Ti. A qatë gajle ti kja? Po, qatë gajle kom. E që po të tërgajle. E ta shku më kështë muve fërgjë e shtua? Jo, po ty, po të shesë të ti, këtë kohëm, një e diskutim. Me mos dali personale, mos dali personale. A e kom dalur? Mos dali personale. Sovjetike post. Sovjetike post, ka qenë. Po. Sovjetike post, ti që i peqo dërën, anë. Për qka? Ti shka ki po gjatë luftës, shka të kam bo ty gjatë luftës. Për qka ki bo luftë? Po, po. Për qka? A e shtire në vante për të qenë. Luftë të kohë, kajtë Qfarë? Që po të rëgoju në. Qfarë është fyrja? Ne, hajde zotë, ja ka të mirë. Ne, qërë, mos më thashë keqë. Mos ta kalikojmë. Qëpë se thana keqë, më thashë... Këtë dojnë më mdojnë, s'po kuptanë. Jo, unë të thamë... Jaj, po kuptanë, po? Po, mi, mos ta kalikojmë, mos ta dojnë personale, po? Vete marsh të vesh një pjesë të... Qëpë se dojnë më më thonë, gjithë në ato akademik, për cilë këtë kushëm ka thonë akademik, dhe pëse më ka thonë? Edhe pëse më ka thonë? Kryetori kuvendit, ka onë që i akademik, ku në s'pëtan gjesë. Ajmë ka thonë, merë këqyre komplet, fjalimin e tina dhe pëse më ka thonë? Për punët e komunës dhe pjesës e verivt, është akademik për të tjerët. Po dhe? Edhe po duket që është ashtu. Qështu thashën? Po dhe në regullë. Po që të më thonë ty, të barazojshte Milošovićin me qeverinë aktuale është tërpshme. Shumë tërpshme. Kusht ta që i barazu, ba? Po të i the. Ba ti, nuk e thash, unë e thash. Pastaj, ndëgja. Ma shumë ka posë shqiptarë që ka mëtu Milošovićin, se sos sërë që i përmëtojnë për qeverit Kosovë. Shqiptarë të Kosovës kanë qenë përmi 2 milion veta. Po? Kurse në veri, po? Sa veta janë? Janë ja 50.000. Jo, janë ja 70.000. 50.000 shqiptarë janë veri? Jo, jo. Veri, po fulim. Flasim për procentin të tri. Ja, po fulim për shqiptar veri. Për procentit flasim. Po t'i thuash ti. Sa vështirë është ka një herë me kërëtu. Po t'i marsh ka hazimi. Unë e jom të fulj për 13 sërve që kanë votu. Që më të fulj për shqiptar. E morat pun. Se unë e dhjetë. Bile. Sa janë lëpësavesh? Sa vetë janë lëpësavesh? Pas i të dishe ti. Sa vetë janë lëpësavesh? Gjithë banorët e lëpësavishet. Kalëzëm ti mua. Edhe kështë zeja. Edhe kështë ishi sot. Edhe shëhulli pëmë. Edhe shmunë një fakt. Ma shumë kanë votu shqiptarë në verinë zxedhet e 21-shit se sot. Absolut ju. Absolut po. Po, sa kanë votu? Absolut po. Sa kanë votu? Qështë sa ka vëllë? Sa mba si për dishe ti, saksisht. Po hiqme nuk kohën si. Jo po kohën. Po hiqme s'kohën si. Edhe pak, Batiri një gjë e mori edhe për Juve Matoshe edhe për Krstiqin. A e krasuat Kurtin me Milošovićin në po? Jo, absolutisht. Po tha? Unë e thash, jo. Po t'i shti me gua, Hakim. Krstiqin. Unë e thash, nuk për karakterin e regjimit. Të thosht të. Karakterin e regjimit, ta shë është fashisti Milošovićit, kjo është demokraci nominale, që është të këmë dhe. Shtetin në demokratik, në Evropë, është të Republikë Kosovës. Agim, na, lu, se s'ki dojtë. Kërte të Republikë Kosovës. Agim, po spekulon. Agim, po manipulon. Agim, po... Ja, ja, manipulon. Lute. Edo ti po më nërësht në debat në grinë në zonë, që e
të... Jo, po, atash, po, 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 po. E për vete i kalon atësar. Se? Po mënën më qitë muë, po mënën më... Po jo, e edhe të zë vëtë patriot. Oke, absolut, unë patriotizm... Nëse patrioti duhe kështë qitë, unë e jek duhe për patriotizm. Unë nuk shes patriotizm. Tani mos dalim, mos dalim tani. Nuk shes patriotizm. Kërstiq, a krasua të kutin me Miloševiqin, vetë pak se bërë qembo. Vetë pak, batiri, vetë pak, batiri, urdhro, Kërstiq. Nuk është e krasueshme. Po se ju e morë qembul, thatë më shumë ka votuar shqiptar për Miloševiqin se sa... Nuk është e krasueshme me krasu regjimin e Slobodan Miloševiqit edhe ketë regjimin e sotme që e kemi në Kosovë. E kemi marrë veç një parametër e cili e ka mundësi me ko, me ketë në atë mënyrë kreasim.